Në mes të një lufte, sot në ditën e 11 mes thulmesh, raketash apo gjithçka që qarkullon në qiellin e Izraelit dhe të Palestinës, presidenti amerikan Joe Biden viziton sot Izraelin. Është takuar më herët me kryeministrin Benjamin Netanyahu, ka shprehur mbështetjen e Amerikës për Tel Avivin zyrtar, por për gjitha detajet ndajmë një bisedë sot me producenten e zhvillimeve ndërkombëtare në CNN Rosalba Bejdo. Mirë se vjen, Rosalba. Joe Biden në Izrael, në një kohë dhe në sulmet pa precedenta më parë në histori dhe në ngjarjet dhe sulmet më vdekreprur se janë përshkruar në luftrat më të hershme mes Izraelit dhe Hamasit. Duhet thënë, Denisa, që vizita e një presidenti amerikan në një zonë në luftë është një lëvizje jashtëzakonshme, e cila bëhet edhe më jashtëzakonshme nga fakti se, siç e përmendë, vjen në një kohë kur lufta po përshkallëzohet, në një kohë kur sulmohet një spital me civil dhe vriten qindra civil në rripin e Gazës dhe në një kohë kur presidenti amerikan dhe Shtetet Bashkuara kanë shpallur haptazi dhe e kanë bërë prej kohësh mbështetjen e tyre për Izraelin duke u vënë në shënjestër edhe të kritikave të atyre vendeve që pretendojnë që presidenti amerikan të dënojë më ashpër Izraelin për sulme ndaj popullsisë civile. Kështu që sigurisht është një vizitë me risk kjo e presidentit amerikan Joe Biden në Izrael. Ai në fakt përveç se do të rikonfirmonte mbështetjen për Izraelin që është qartë tazi e kuptueshme, do donte ta poziciononte veten edhe si një negociator i drejtë sa i përket për ndërmjetësimin e fundit të konfliktit, pasi do takoi edhe me liderët e vendeve arabe. Fakti që ata e kanë refuzuar takimin pikërisht pas sulmit që ndodhi në spitalin e Gazës e minon pozicionin e tij, pasi ata në një farë mënyre e kanë hedhur dyshime mbi kredibilitetin e tij për të negociuar fundin e konfliktit dhe kanë bërë edhe përgjegjës në fakt. E kanë bërë edhe përgjegjës pikërisht mbështetjen e Shteteve të Bashkuara për sulmin ndaj popullsisë dhe për vuajtjet që po kalon popullsia civile atje. Gjatë takimit me kryeministrin Netanyahu, pasi u lexua çfarë do të thoshte ai për sulmin në një kohë kur ndodhi sulmi, e ka vënë theksin tek fakti që sulmi nuk është kryer nga Izraeli, por nga pala tjetër, ka shprehur dhe ka rikonfirmuar mbështetjen duke dënuar me termat më të ashpër të mundshëm Hamasin, të cilin e ka krahasuar dhe me ISIS, duke thënë që ISIS para Hamasit duket tani më një grup i arsyeshëm dhe ka dënuar sulmet ndaj Izraelit ku janë vrarë, siç tha, edhe 31 shtetas amerikan, por ndjekim një pjesë nga fjala e tij, Denisa. Terrorist group Hamas has slaughtered, as been pointed out. Grupimi terrorist i Hamas ka masakruar më shumë se 1300 persona dhe nuk është hiperbolizim kur them se kanë masakruar. Ata vran edhe 31 amerikan ndërsa kanë marrë peng njerëz, përfshirë fëmijë. Hamas ka kryer mizori dhe të këqija që e bëjnë ISIS të duket më i arsyeshëm. Amerikanët mbajnë zi për ju dhe janë të shqetësuar. Kjo sepse nuk është lehtë të bëni ato që duhet të bëni, por Izraeli, duke u përgjigjur atyre sulmeve, duhet të garantonte nevojën për të mbrojtur dhe ne do të sigurohemi që kjo të ndodhë. Gjithashtu duhet të kemi parasysh se Hamas nuk përfaqëson të gjithë popullin e Palestinës dhe u ka sjell atyre vetëm vuajtje. Jam shumë i trishtuar dhe i zemëruar nga shpërthimi në spitalin e Gazës dhe bazuar në ato që kemi parë, duket se është kryer nga pala tjetër, jo ju. It was done by the other team. Rikthehemi me Rosalbën, ndalemi pak tek qëllimi i vizitës së Biden në Izrael, sepse përgjatë këtyre ditëve që kur ka nisur lufta dhe që kur Netanyahu e deklaroi vendin e tij në luftë me palestinezët e Hamasa, ne jemi në mbështetje të Izraelit. Tjetër për çfarë po shkon? Sigurisht, Anthony Blinken, sekretari i shtetit, e bëri të qartë qëllimet e vizitës së presidentit amerikan Joe Biden dhe po i rendisim rikonfirmimin mbi mbështetjes për Izraelin. Është e kuptueshme, është prioriteti numër 1 i vizitës së Biden në Izrael. E ka bërë jo vetëm tani, por nga hera Shtetet Bashkuara janë një prej mbështetësve më të flaktë të Izraelit. E bëri duke ndihmuar me ndihmë ushtarake, duke shprehur dhe duke mbrojtur të drejtën e Izraelit për të mbrojtur veten përmes pas sulmeve të Hamasit. Një tjetër qëllim është Biden kërkon të përcjellë një mesazh të qartë për palët e treta, mos përfitoni nga kriza duke sulmuar Izraelin. Egjipt, e ka kryesisht për Iranin, është një shtet i cili ka përçuar mesazhet e tij paralajmëruese, një prej cilave pak ditë më parë më i forti duke paralajmëruar se do të marr masa kundër Izraelit pikërisht për shkak të sulmeve ndaj popullsisë civile, por edhe një mesazh për grupin e Hezbollahut, grupin e fuqishëm
të Hezbollahut në Liban, që ka përfshinuar dhe që është përfshirë në shkëmbime zjarri me Izraelin. Koordinim për lirimin e pengjeve, pengjet janë një tjetër çështje që do diskutohet dhe që janë në fokus të presidentit amerikan. Sa janë planuar? Flitet që janë 199 pengje, nuk ka pasur informacione të sakta deri më dje, por ka dalë një deklaratë autoritetet izraelite, ku ka edhe shtetas amerikan. Dhe prandaj, dy qeverit po janë në konsultime me njëra tjetër pikërisht për të mundësuar një lirim të sigur të pengjeve që janë të pëmbarën në ripin e Gazës. Dhe kjo ka qenë edhe një nga faktorët që edhe grupi Hamasit e ka patur, e ka mbajtur sigur në ndorë. Që po e përdor, stoponi luftimet në lirën pengje. Që të lirojnë pengje. Dhe duke konsideruar numrin e madh të pengjeve, sigurisht kjo e implikon dhe bën çështjen edhe më të rëndë. Informim mbi strategjinë izraelite të luftës do të informohet nga afër, pavarësisht se është aleat i Izraelit, presidenti amerikan Joe Biden dhe Shtetet e Bashkuara duket se nuk e mbështesin idenë e Izraelit dhe planet e Izraelit për një ofensiv toksore, kështu që presidenti amerikan sigurisht do të dëgjojë nga afër planet dhe strategjinë e Izraelit dhe një konsultim për minimizimin e vdekjeve civile, sigurisht e ka bërë të qartë zoti Blinken ditën e djeshme që do diskutohet dhe do të informohet mbi mënyrën se si Izraeli po mendon që të vijojë operacionin të shënjestroj dhe të shkatëroj rjetin e Hamasit siç ka deklaruar, por në të njëjtën kohë duke mbrojtur jetët civile që siç po shohim nuk po kursehen në këtë konflikt. Përpjekjet për hapjen e një korridori humanitar, sigurisht Shtetet e Bashkuara kanë thënë që kanë një plan me qeverinë izraelite, por gjithashtu dhe me Egjiptin për të mundësuar pra hyrjen dhe kalimin e ndihmave për popullsinë në Gaza që është nën bllokadë totale nga Izraeli. Por duke u siguruar që ato ndihma nuk do të shkojnë për Hamasin. Në dorë të Hamasit sigurisht, ndoshta për të mundësuar dhe kalim të sigurt përmes Izraelit, përmes kalimit në Izrael të qytetarëve që po qëndrojnë të bllokuar atje. Dhe qëllimi tjetër ishte takimi me liderët arab, siç thash, për ta pozicionuar veten si lider në përpjekjet për të ndërmjetësuar fundin e konfliktit dhe të dhunës. Kjo do të jetë vështirë pasi takimi nuk do të kryhet, kështu që siç tham, është një minus për vizitën e Biden atje. Dakor. Gjithsesi në Egjipt është kancelari gjerman Olaf Scholz në një takim me presidentin Al-Sisi, ndaj do shohim nëse do të ketë një konkluzion edhe pas takimit të tyre, ne do zhvendosemi pak. Do doja të ndaleshim pak tek sulmi në spital. Pikërisht në sfondin e së cilës zhvillohet edhe vizita e presidentit amerikan Joe Biden, ka qenë siç e kanë cilësuar një prej sulmeve më të rënda dhe më vdekjeprurse të konfliktit midis Izraelit dhe Hamasit, por edhe më gjerë ndoshta palestinez brenda një dite. Ajo që e bën më të rëndë është fakti që askush nuk ka marrë përgjegjësinë pavarësisht se çka kanë qarkulluar foto, video, 200 flitet Denisa për 200 deri në 500 viktima, Hamasi foli për qindra viktima, pretendon edhe më shumë se 500. Pa. Gjithatë autoritetet palestineze janë tek 300, megjithatë flitet për qindra të vdekur. Ka shkëmbime akuzash, Hamasi ka fejsuar Izraelin, ndërkohë që Izraeli që në momentin e parë ka thënë që do të verifikojë ngjarjet dhe më pas ka dalë në deklaratë duke fejsuar Xhihadin Islamik, është një tjetër grup që pron në rripin e Gazës dhe që ka shkëmbyer raketa me Izraelin dhe për këtë ka publikuar edhe foto. Kjo është vetëm një prej fotove në fakt që ka publikuar Izraeli gjatë këtyre nga hedhja e raketave. Ka ndodhur pikërisht rreth orës 7 të pasdites ditën e djeshme, janë imazhe satelitore. Ky është kompleksi i spitalit që është shënjestruar nga raketa. Ndërkohë që sipas Izraelit është dëmet dhe djegjet janë vëritur vetëm tek zona e parkimit. Nuk ka pasur një krater sipas Izraelit, gjë që një raketë izraelite do ta kishte shkaktuar dhe do kishte shkaktuar dëme strukturore. Kjo nuk ka ndodhur. Dëmet ka pasur djegje automjetesh, përgjithsisht gjurmë djegje, po jo kratere të thella. 500 viktima në një zonë parkimi është pak kanë qenë të grumbulluar njerëz Denisa, sipas sigurisht kanë dëme kanë mësuar dhe vdekje kanë ndodhur dhe njerëz që kanë qenë rreth rrotull, por dëmet kanë ndodhur pikërisht atje dhe jo në struktura dhe në godinat e spitaleve. Pra, nëse do të kishte qenë një sulm i Izraelit, do të kishte shënjestruar spitalin vetë, kishte shkaktuar dëme strukturore edhe kratere të mëdha që nuk janë të dukshme. Gjithashtu edhe ora sipas Izraelit nuk përkon, pasi pikërisht në atë orë në qiejt mbi spitalin nuk janë vërejtur raketa izraelite, por ka pasur një koincidencë, pra që pikërisht në atë moment janë lëshuar një breshëri raketash nga Xhihadi Islamik, që është grupi që akuzon Izraelin. Tani ka qenë një ngjarje ky e spitalit Al Ali të Gazës që ka shkaktuar reagime nga më të ndryshmet. Ka vënë gjithë botën në lëvizje, shumë e kanë cilësuar edhe si genocid ato që pëndodhën ndaj popullsisë të Gazës. Ka pasur reagime të ashpra në fakt, Denisa, presidentin Biden e përmendëm, i cili akuzoi palën tjetër edhe pse dënoi sulmin dhe e cilësoi si të tmerrshëm
pasi kishte në shënjestër civilët, megjithatë ai e vuri theksin tek fakti që pala tjetër është përgjese dhe jo Izraeli. Antonio Guterres ka qenë sekretari i përgjithshëm i OKB-s, i cili e ka dënuar me termat më të ashpër, duke thënë që pavarësisht se e ka dënuar që prej fillimit sulmin masiv të Hamasit kundër civilëve në Izrael, kjo nuk justifikon, ka thënë ai, ndëshkimin kolektiv të popullsisë palestineze duke kërkuar armë pushim të menjëhershëm dhe hapjen e një korridori humanitar. Bashkimi Evropian gjithashtu e ka dënuar ashpër sulmin. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka kërkuar gjithashtu që të zbardhen me njëherë rrethana dhe faktet dhe përgjegjësit sipas saj të dalin përpara drejtësisë dhe të mbahen përgjegjës për ngjarjet. Erdogan ka qenë presidenti turk që ka reaguar ashpër duke nxituar, duke mos pritur pra që të dalin në dritë faktet përpara se të akuzonte Izraelin. Ka qenë i drejtë për drejtë duke thënë që ngjarja dhe sulmi kundër spitalit tregon edhe një herë faktin që në këtë luftë Izraeli nuk po kursen civilët dhe po shkel në mënyrë të hapur pra të drejtat bazike të njeriu duke shënjestruar civilët. Unioni Afrikan gjithashtu ka reaguar dhe ai ka dënuar haptazi Izraelin për krime lufte. Fakt reagimet në botën arabe kanë qenë shumë të ashpra. Denisa ka pasur protesta masive me shumë prej shteteve që po drejtojnë gishtin pikërisht nga Izraeli për sulmin e ndodhur atje. Ne nisëm në fakt me vizitën e presidentit amerikan Biden në Izrael në këtë kohë lufte, predhash raketash në ajër mes të dy palëve sepse edhe nga ana e Hamasit ka patur kundërpërgjigje. Ne pam edhe pak ditë më parë me ekipin ton të xhirimit në shumë pranë rripit të Gazës. 11 ditë luftë dhe pasojat janë të jashtëzakonshme, janë munduar në fakt ta krahasojnë dhe me luftën Rusi-Ukrainë, por nuk ka krahasim përsa ko nuk flasim për dy ushtri përballë njëra tjetrës. Nga intensiteti është i pa precedent, duhet thënë, edhe nëse do të ktheheshim prapa në historikun e konfliktit mes Izraelit dhe Palestinës, sigurisht në kaq pak ditë nuk kanë vdekur kaq shumë njerëz në dekada të tëra, ka marrë konflikti për masa të jashtëzakonshme në vetëm 11 ditë, nëse do të ndaleshim tek pala më izraelite, bilanci i viktimave ka shkuar në 1400, flitet afërsisht Denisa, pasi numrat e saktë sidomos kur jemi në luftë është e vështirë të përcaktohen, ndërsa bëhet fjalë për rreth 199 persona të marrë peng, fati të cilëve nuk dihet, me Hamasin që publikon vazhdimisht në një video të personave që mban atje për t'i kujtuar Izraelit që atë gurin që ka në dorë pikërisht për të ndryshuar rrjedhën e gjërave. Sa i përket viktimave në palën palestineze, në fakt ka pasur një përditësim nga autoritetet në rripin e Gazës, mbi 3300 të vrarë, flitet për mbi 17000 të plagosur, ndërkohë që 600000 persona palestineze në rripin e Gazës janë shpërngulur nga banesat e tyre, duke e çuar situatën drejt një katastrofe të pa precedent humanitare në një kohë që, siç tham, qytetarët atje janë 2.2 milion banorë që jetojnë në bllokadë totale, pa energji elektrike, pa ujë të pishëm, pa ushqime, spitalet që nuk kanë më medikamente. Është Gaza aktualisht po përjeton një prej katastrofave më të rënda. Dhe lufta më e gjatë, paktën në periudhën moderne mes Izraelit dhe Hamasit ka zgjatur 7 javë. Do të shohim nëse do ta kapërcejë, edhe pse shifrat këtë herë flasim për një krizë të vërtet humanitare mbi gjitha, përveç se luftime në teren. Rosalba, faleminderit. Do t'i rikthehem mirë pas here sepse besoj do të mbetet krye lajm edhe për shumë gjatë. Faleminderit. Faleminderit.